Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Po, zotë janë në lidhje me parlamentin dhe shkisja. Patjetër, edhe ne atë kemi si çështje apo tem dite. Na zjen gjaku, na provlon gjaku, kam një rast konkret. Një komshia i modhi një fishekzare në duke shakjë një film, edhe shaktoj zhjurën panik, e fio dy gjama me i fshekzare, me kapsot, edhe u dënua 6 muaj e që e lirije. Po, kjo rëmuja që bëhet parlament këto djegjet, që po shikojmë e shë gjithë bota, faktikisht. Ku që paguan këto lek? Këto po, karike? Besoj, ju e dini, e keni parasysh. A do thonë ju që uritë të shmimi ujtë? Normale që do uritë të shmimi ujtë, do bëjmë karike, tavolina. Pse kështu e lidhni? Po kështu me ndonjë se të solet, a do dali një nga gjepi i tyre? Nga bugjeti, le themi nga bugjeti shtetit, nga taksat e tjere tjere. Ku që bëmë bugjetin? Parlamentarët e bëjnë? Po, bugjetin e bëmë qeveria e diskutojnë parlamentarët. Apo nga të e mderi ka nga qerugit, më falë, ka që kisha, të mere masa urgentisht për këtë, dhe ata bura që mere me gra, me fjallë fyese, ata kanë motra vetë? Qupa, nëna, fatkesia, ion kjo është, punë të mbarë. Faleminderit, faleminderit, ditë mbarë, juroj edhe unë.